του Πασχή Σουλεϊμάνη έχει το ρητόν που προκαθίζεται στη σπουδαία σερμονία περ κούπων Ιμπραήμ Χόζα. Κούπα Ιμπραήμ Χόζα, στην ακτιβιτέ της είναι ουσβουλούα με ιντιατίβα με κλούπι σπορτίβ Ναυποτάρι, με να κουτιώσουν οι Πασχήσα δε το κοτάρι το ξύρι το σπόνσορ το κλούπι σπορτίβ Ναυποτάρι, σε δείτε όπου θα τζέμα. Για να πες εκείπε, δουέτ σε αρούα σε αν εκείπε τα μόσες τα τίμες 4-5, 4-6 πριν, 3-4-2, για να πες εκείπε, τεντάρα Ναυποτάρι A, στο δρετόρετ για Βασίλη Πιπερώνη, Ναυτοτάρι B για Σοφοκλή Βασίλη, Ναυτοτάρι C για Λαζάρ Τανελάρη, Ναυτοτάρι A για Λεόναρ Ντάια, Ναυτοτάρι F για Ατζή Νταούτη. Τότε στήτα εφόνη, μπλούζια ακτιβιτέτη, δε το τελούν του εκείπες πάνε, Ναυτοτάρι A δε Ναυτοτάρι C, σκουάδα τε Βασίλη Πιπερώνη δε Λαζάρ Τανελάρη. Μου σου μιντέσιο προστίγη πάση σκουάδρα φυτούσες που σακτούρα στο σκουάδρα Βασίλη Πιπερώνη με 2 πικ, 4 φυτόρα πλά, με πικ το πλότα. Τον στα εκροσόρη Ισμαήλ Ζήρα, η Σίλη Γιουκόη, τι θα αντέσχεται εκ τη του νέου. Για δε εκείπετ, εκείπη Ζαζάρ Τανεβάρη, Λεωνάρτ Ντάιες, Ατζή Νταούτη. Kam patëm derin të jem kolegë të punojmë rrëth 20 vjetë me radhë në mësusim dhe trajnjerin e fëmive të Kuqovës, e braqistave së që quen të popull i Kuqovës, i Ibrahim Hoxhën, nga i cili kanë darë futbolist të talentuar të qytetit tonë. Falendrojmë bashkinë për këtë sponsorizim, falendrojmë dhe Zotin Avdulla Gjema, që drejtoj dhe ndoqi këtë aktivitet. Në bazë të rezultateve komisioni vendosi. Kampion Ndaftari A me trajner Vasil Pipironin. Εκείνη δεν μπορείς να πάρει να φτάρει φε με τρανιέρα και τα ούτε. Κόλτσε με μισή λεμία με τέτ κόλα. Δε φουτболисти με μία ρητάν κότσι. Organizator dhe ju quna të ndoqe të kampionatin, pra njerë dhe tith ekipeve që zhvilluan të kampionat të kajtë bukur, edhe do t'i uroj suksese në vazhdimësi dhe ju pafshim në ekipe sa më të mira. Kemi këtu nipin e Ibrahim Hoxhës, pra i... Falenderoj të gjithë ta personazhin që organizoni festë të tillë, dhe si, në pamundësi të njëri tjetër erdha unë, gjithashtu ju uroj dhe sportistët të vegjël të bëjnë të keni një të ardhmë të mirë, një të ardhmë që si gjyshi ju. Një kujtim nga gjyshi juaj në lidhje me sportin? Gjyshi ka qenë një futbollist i mirë, si shtregojnë, sepse unë s'arrita ta mbaj mend, se kam parë.
Po e ardhme e ti e tregon, ato që ai beri dha në jetë e tregon. Në vend e parë dhe në dy skuadra e Vlasit i Fironit, Naftari A dhe Naftari C nga Lazar Tanevari. Skuadra e Vlasit i Fironit është skuadra që ka zënë vend e parë, kështu ka merituar edhe kupën. Dhe luhet më shumë për prestigj, për kënaqje shikuesit, pra të cilët mund të themi janë të konsiderueshëm në skuadrën e Satynit të Bashkimit Sulejmani në pjesën ku po gjyrojmë. Në i ka të Skuadra Vasil Piperonit është në krahun e Tiranës, pra është me fanerat kuqezi. Ndërsa skuadra Lazar Tanevari është në krahun e majt me fanerat bardezi. Përfitojmë nga rasti. Në fillim kemi zotin Agjimu Kagodatin, një bashkohas i Ibrahim Hoxhës dhe pushtypet e zotit Mukagodatin. Kam patur fatin ta një profesor Ibrahimi që në mosh fare të vogël në Berat. Deputuar kalozën e skotën e Beratit dhe mbuan si trajner në Berat dhe në Kuqovë. Da që e ndërë dhe fatë që kam pasur edhe një farë bashkosi për periuda shumë të ershme nga 52 dhe si trajnir të në Kuqovë. E thëmë të se Ibrahimi ka qenë një figurë dhe një personalitet sportivë, njeri i puls, njeri i pasionant shumë i madhë edhe i ndërshëm, njeri që kontributi ti, për mendimin tim, do të ngele dhe trashgohet brezat, ka qenë dhe mbetit kontribut shumë i madhë. Them që organizimi i kësaj kupe ishte i gjithë shumë i mirë për të kujtuar kuadrat e fizikulturës që i kanë dhenë shumë qytetit tonë të Kuqovës, qytet me tradita shumë të mëdha futbolistike. Të flasësh për Ibrahimin, unë kam folur dhe kur vdiq i ndjerë Ibrahim Hoxha në gazetën Sporti Popullor dhe në gazetat lokale. Gjithë ata, këthem që një traditë e tillë me fëmijët, me që një traditë shumë e bukur, shumë e mirë, dhe të shërbej rritjes së cilësisë sportive dhe rritjes futbolit të Kuqovës, si një ndër ekipet që ka bërzenë në Shqipëri, ku merit madhe ka dhe Braqa, edhe shumë personalitetet tjera të futbolit të cilët nuk ndodhën së to. Dhe të rastu, unë uroj që të ketë në barësi, gëzuar dhe vitë në rritër sportdashë, të që petarve të Kuqovës, dhe të ashojmë naftarin në kategorinë e parë. Falemderi, ndërko i përmende se keni shkuar në organet e shtypit sportiv, kam parasyshe në gazetë e sporti shqiptar, një epitet kasatori. Qështë e drejta Braqën, tashin e mbaj mende, jo vetëm si futbolist, për dhe si trajnerin tim, i ka qenë një trup shkurtër, oj lojtarë me një teknikë super të lartë mund të eqë, dhe elementi më një mirë i Braqës ka qenë goditja e topit me kokë, dhe për fjallën kaqatori, marë pak nga italishe, do me një stavëm një gjuajtës, një gjuajtës shumë i shpejtë. Edhe këte epitet Braqëja ka pasur edhe ka merituar. Nërsa shusë që tha këtë më vonë, tërë më vonë duke undarë në jetë sportive, duke omarë me fëmijët, shkolla sportive që kanë zirë Braqëja, ta mënë pati atë e emrin e madhë dhe shumë, se më të veshë si një fikatirë, braqistët. Andaj, në këtë rrasë edhe njerë, përmendë duke përmendur Braqën, në përmendin historinë e futbolit Shqipërisë dhe historinë e futbolit Kuqovës. Vete të tjilë, në cili sa në gëzonë, aq dhe në emocionon. Ky aktivitet në vetë vete ka bashkimin, sintezën e dy kohëve. Kohës e shkuar, e cila lidhet pasi shumërish me emrin e profesorë Braqës, dhe kohë e artme e cila lidhet me emrin e këture fëmive që përshikojmë këtu të gjithë së bashkë.
Emri i profesor Brashës është i nderuar dhe respektuar në Kuqovë me të vetmin fakt që prej ti, prej aftësive, prej mundësive që ju ka dhenë sportdashtëve si dhe njërët e të posimur më sportit, kanë dhe brezat të tërë futbolistës që kanë nderuar emrin e Kuqovës, emrin e naftarit. Mendoj që në këtë pikë kulmore ku jemi është vlerësim dhe unë do të falenderoja në emër të pushtetit lokal, organizatorët e këtij aktiviteti, kaq domethënës, dhe krahasorimit për vitin e ri të Krishtlindjes, do të shpreha dhe besimin e pandemisë që pushtetit lokal, Kshilloreti dhe Bashkia do të bëjnë gjithçka për sportin, për sportdashtin e naftarit, për të gjithë ata që aspirojnë një jetë më të arritur dhe një futboll sa më korrekt. Ju faleminderit. Sot ndjejmë një emocion të veçantë në kujtim të profesorit tonë, zotit Ibrahim Hoxha, që ka qenë në gjithë mund në promoshën që kemi, e mbaj mund si trajner, si edukator, që ka stërvitur mjaft fëmi, dhe jo vetëm stërvitur, po dhe edukuar një pleja dhe tërë futbolistësh, dhe këshu kishim obligime dhe si bashki, po në ratë parë si qytetar, për ta respektuar të njëri që ka respektuar një qytet të tërë. Kështu në këtë rast më vjen mirë, duhet të falenderoj këta këshillin e trajnerëve, sponsorin individual siç ka qenë Abdullah Xhema, se ne si bashki kemi detyrë funksionale që të sponsorizojmë çdo aktivitet kulturor. Pra më vjen mirë që po rritet një plejad tjetër futbollistësh që është një shpresë dhe optimizëm për ekipin e Kuqovës. Them me optimizëm sepse më gjithmonë janë shumë të talentuar dhe Kuqova është ashtu siç e kanë thënë specialistët e tjerë që është një qytet që lind futbollist, lind ekipe, ka një shumë të talentuar që na japin shpresë për të çuar me gjithmonë emrin e naftarit aty ku do pas. Zoti Ibrahim është një nga figurat më të mëdha të Kuqovës, të cilët ka kontribuar për futbollin Kuqov, pas sidomos për fëmijët. Dhe kjo aktivitet u bë me angazhimin e bashkisë edhe të vetë Sport Klub Naftari. Dhe më ndimua nga gjithë biznesmenit të Kuqovës që unë ata i përfaqësojnë në emër të tyre. Dhe do të më shtesi jo të ta, pa edhe i gjithë ekipin e naftarit edhe në tarë. Eshtë një kënjësi në veçanë, si dhe mos për ta fëmi që të kontribosh, sepse ta janë në artëme dhe ne kemi shumë besim që vetëm në basë të punës këtyre qëmëve, edhe të ekipit dhe të këtyre si që janë trajnerët me talent të shqit në Kuqov, dhe të kemi të artëme pa tjetë në Kuqov, se ndryshe nuk mund të mendojt futbolu pa një prezë të tilë të rinjësh që janë në artëme. Ne si biznesmen jemi të kënaqur në këtë aspekt, pa vetëm arsye sepse edhe fëmijët, edhe këta e kanë vlerësuar dhe kanë dhënë kontributin e tyre me një sport shumë të bukur, që na kënaq. Unë nga ana ime dhe në emër të atë sponsorëve do t'i falenderoja për atë bukurinë, për angazhim që i përjapin futbollit. Ndërkohë këtu kemi dhe zotin Dani Gjeda, një figurë e një sportas, më të themi, ndër vite i naftetarit. Në mipin e zotin Dani Gjeda, i cili me sa di ka dal nga duart e Ibrahim Hoxhës. Është një ndjerë i madhë për mua, që ndodhem sot në këta ambient të dëzushëm, midis dashamirësve dhe drejtuesve të sportit të Kuqovës, për të kujtuar për vjetorin të madhit të trajner Ibrahim Hoxhës, i cili ka qenë dhe profesorin dhe ka nxjerrë nërko breza të talentuar si Gzimbega, Dashnor Dume dhe shumë shumë lojtarë të tjerë. Ai playoff i tërë vazhdojnë luhe sot futbol dhe knaqës për dashit e rrëhëve të ndryshme të vendit tonë. Eshtë të ndërin tonë sot që më lidhim dhe kujtojnë përjetorin dhe e sportit e Ibrahim Hoxhës, kujtimin e tij, i cili ngelet nga figurat më të shquara për mua në Kuqovë gjatë gjithë brezave. Ibrahim Hoxha për mua ka lënë breza për sa i përket edhe të ekipit futbollit, të ekipit parë dhe të brezave të rinj për të cilën vazhdojnë dhe sot. Në rrugën në shembullin e Ibrahim Hoxhës ka dalë një i ri, një brez i ri drejtuesish për të cilën artmi na fitait është e këndshme e shumë e gëzueshme për mua, duke përmendur trajnerat pasionuar në grup të moshës
si Vasil Peperoni, Lazari, Gjida Uti e shumë e shumë të tjerë punojnë me pasion dhe shpresojnë se në të ardhmen do dalin një brez për të ushqyer ekipin e Naftarit. Kam dëshirën si punë profesori Ibrahimi që për mua ndjen aty parë dhe kujtuar, dua të bëhet edhe një aktivitet tjetër për të mirënjohur dhe të parë futbollistë veteran të Naftëtarit Bashkim Sulejmani, i cili ngelet në kujtesën tonë si idhë i futbolit Kuqavar Naftëtarë, simbol. Pra ndaj falenderoj këta organizator, këta sponsor, Bashkim, Zotin Abdullah Gjemo që për mua është një dashamis, një pasionant dhe një dimus i flakë të futbolit në Kuqavë, të në shumë në kitë vëcër dhe të shumë të tjerë, për të cilën me si Naftëtarë t'jemi, si s'kemi qenë dikur, i themi bizë lisi në stadion. Ibrahim Hoxhin, me klasa sportive, dhe ishte një knajsi e veçantë për çdo fëmijë të Kuqavës që bënte pjesë në të klasa sportive. Sa e thirrë është braçist. Do të thënë tërë qyteti i Onit thrisë braçista. Dhe njiheshin elementet e braçit, braça aty, braçja kishte një punë, një pasion për futbollin. Po në një minutë shkëlqyer fillon të punon në 7 të mëngjesit me elementet e mirë. Dhe në të gjitha kampionatet e klasave sportive që organizoheshin në të kohë, braçja zinte vendin deri dhe falenderohesh që ndonë për punën e tij të shkëlqyer. Dhe kishte tamam siç ka qenë edhe Naftari i rritur që vinte një ansambël i vërtet, bile ndonjëherë ismi Dollova e cilësonte si Ajax i vogël, sepse kishte një bukuri, një lojë, një mrekulli të them. Edhe gjithmonë ka ja që do më thënë brezi i Ibrahim Hoxhës të kujtoj dhe mendoj që këta fëmijë që evoluojnë sot do të zëvendësojnë braçistët e asaj kohe. Takim simbolik u të themi dhe një trajneri fitues tani Vasil Peperoni. Takimi është simbolik i një fitues. Jete rezultati? Rezultati dhe tani është 1-0, i cili dedikohet punës së mirë që ka marrë me pasion fëmijët, të dedikuar nga ndihmë e madhe pakursyer e prindve të tyre, të cilës sakrifikojnë shumë gjë që fëmijët e tyre të merren me diçka për të ardhmen e tyre, për të dhënë Kuqavës diçka për futbollin të këtij qyteti, i cili ka simpati në masivizimin që ne po bëjmë, sidomos për kupën e trajnerit, mësusit, edukatorit Ibrahim Hoxha, dhe ne kemi vlerësuar në plan të parë të këtij emri të nderuar të Kuqavës, i cili ka vënë breza pas breza futbollista të këtij Kuqave, të kësaj Kuqave, të këtij Naftari, dhe ne duam ndjekim rrugën e tij për këtë qëllim. Ne përpunojmë që të japim futbollistat, të cilat dhe po të shikosh të gjithë në 5 ekipe që morën pjesë në këtë kup, të 5 kanë fëmijë ose futbollista me perspektivë, e cila siguron një të ardhme të mirë të Kuqavës. Sigurisht që piksunimet e këtij ekipi nuk bëhet fjalë për rezultatet në këto mosha, pasi edhe futbolli për moshat e vogla gjithmonë gjykohet që ata nëpërmjet lojës të mësojnë të luajnë në radhë parë, pastaj ndërkohë të kërkohet dhe rezultati. Duke luajtur bukur natyrisht do vije goli. Dhe unë fëmijët e mi gjithmonë kam kultivuar që golin e bën ekipi dhe nuk e bën individi. Mosha kjo është dhe një nga armët e mia në punën time të përditshme, të ngulisë të fëmijët gjithmonë futbollin kolektiv. Çka bën Ibrahim Hoxha? Natyrisht ngelet një nga profesorat më të nderuar të historisë së futbollit të Kuqavës. Dhe kjo kupë që u organizua këtë radhë, mendoj që vlerat e Ibrahim Hoxhës nuk mund të vlerësohen me një kupë, sepse për masat e tij si trajner janë për aktivitetet më të rëndësishme për të nderuar punën e tij si trajner, si profesor, natyrisht dhe si profesori jon. Në pavarësisht sepse jeta evolon dhe natyrisht brezat zvendësojnë brezat. Faleminderit për trajnerin e ekipit së zhurmëve me tret, Leonard Time, dhe me futbollistët e tij Ezem Kasa, i cili ishte rekordshmues shumë i mirë i këtij turneu me 7 gole. Në radhë të parë jam i emocionuar për nderin që bëhet ishte futbollisti i njohur Ibrahim Hoxha, një ndër profesorët e shquar në futbollin kuqavar, që kanë dhënë breza të talentuar, që sot përfaqësojnë ekipet e rrethëve. Me punën që kemi arritur, domethënë
nga ekipi dhe gërshënuesi që doli nga ekipi im i quajtur Naftali e vlerësoi në atë parë aktivitetin që i përkushtoi profesorit Ibrahim Hoxha dhe me punën e tij dhe të kolektivit arriti që ditë dhe gërshënuesi me i mirë. Në atë parë unë përgëzoj këtu bashkinë e Kuqovës me kryetarë të Nartë Kurti, përgjimin e Madi Adha dhe presidentin e Sport Club Naftarit që u gjendë më pranë për këtë aktivitet. I falenderoj. Këtu kemi pra Herzerin, këtë jurë zalvurore dhe kontribuoni për Naftarin, do të kontribuoni të ardhmen, do të jemi lojtari Naftari, keni të shirë për apo? Sigurisht, atje. Në përqen, jemi i Naftarit dhe skuatrë. Për të ardhmen tuaj, me i objektiv? Futbol, vetë. Futbol dhe do që nëni i golë. Kush është ju i ju? Futbolin shqiptar? Alban Bushi. Alban Bushi. Futbolin e huj? Inderi. Alim Derit, në zim, dhe suksesin. Trajneri vendit 4, Zotja Gji Davutu, cili një kësishtë dhe fitusi kupës fair play, futbolin i kore të tume. Unë të parë falem dhejt për intervjusin që bëni, në ndërë të madhët dhe të paharruarit të pedagogu tonë të ndërruar dhe të Ibrahim Hoxha. Për mua personalisht, Ibrahim Hoxha është një idhull, jo që unë admiroj si person, por e adhuron një kuqovë e gjithë. Më ndoj është një horë dhe një gjithë republikën me punën dhe djerësën e ti ka dhenë emrin e famshëm që dhe profesor Ismeti dhe në gjithë Naftarit Ajax i vogël. Naftarit simpatik, po ka ndalë si redhoja punës e profesorit tonë dhe rruar Ibrahim Hoxha. Dhe të thoja që në punën dhe mësimet e ti, unë i kam vënë vetës dhe tyrë, si në hapët e pa të drejtimit të ekipeve zinxhirë që jam, do tërcë dhe do tërcë dhe do tërcë gjithmonë në shëmën e ti. Këtë përplej që unë fitova, ja dedikoj plëtsisht me shpirtën e zemër vetëm profesor Ibrahimit. Më falemderit për gjithka që kemi bërë, por kishë dojnë? Pesmi të dojnë. Pesmi në qa roli dojnë? Por tjo, po këton dëshet e kupës më ka dhe mbrojtë së matë. Karira ju e dojtë portira dhe mbrojtë? Portira. Këtë mund në qëtari, në cili ka qenë dhe një ishë lojtari përgatitur në Zotë Ibrahim Hoxha, qëfar ndjeni në të momente, ku përmendet emër i ishë më sësituaj? Jam në shumë emocionuar, pasi jam një nga antarët e Komisionit Organizimit dhe Thirë Aktiviteti dhe më vjen mirë që ndodhe në Komision në aktiviteti që zhvillon grupë moshat në përndirë të profesorit tim, mund të kjo e këshu, profesorit tim të dashur, Zotit Ibrahim Hoxha, i cili kam qenë nëzërës i ti që nga klasë 5 dhe në klasë 8 me një grupë moshas, ku nga këj grupë ka dalë futbolist, Gzim Gjega, Dashnor Dume, të tjerë. Falenderoj në rrallë parë bashkinë që ishim nga sponsorit kryesor, bashkë me grupën e biznesmenit kryesuar nga Zotit Abdulla, që punon me përpushtim për këtë aktivitet. Mendojmë të organizojmë një aktivitet tjetër në muajin prill e shkollave të vjeçare me grup moshat të datingës 88. Çfarë emri do të ketë ky aktivitet? Po, vendosur për emrin e aktivitetit, do të mbledhim edhe emrin e kupës. Ndërkohë kupa e fokusuar, kupa një kupë simbolike, është njëri për fjestarve të ekipit, ndërkohë krasë probleme pra me ekipet të moshave, dhjetë që jemi vanuar dhe në ekipin e të rriturve. Përfitëm nga rasti, qëfar më të tonë, të karoni për sportdashit të Kuqovës, bi ekipin e të rritur të Naftarit, gjendje? Po, gjendje në ekipin e Naftarit, sa po vjen dhe është duke u rritur. Kemi fiksionimin që të bëjmë një merkato dimërore, për disa futbolistë pikasur,
themi se dhe realizojmë qëllimin. Ndeshi emisore këti vijë? I staf i drejtus dhe i ekipin naftarit bashkë me bashkim dhe këshilin bashkijak të cili kanë ndetur gjithmonë në korrent të gjitha aktiviteteve dhe të përdashve gjithë grupë moshave dhe gjithë dhe ekipit futbol naftari gëzuar për qirete dhe vitin 2000. Gëzuar dhe nga ana e stafit tonë të televizionit. Ka përfundon një kosisht dhe aktiviteti edhe kronika jonë speciale në këto fund viti për ekipet e grupë moshave, për aktivitetin Ibrahim Hoxha. Ka përfunduar me sukses.